Dinamo është skuadra që udhëheq vetme në tabelën e renditjes në përfundim të ndeshjeve të javës së 5. Goli i shënuar nga Dhëmbi në takimin me Shkumbinin i ka mjaftuar lojtarëve të Sejdinit të vihen në krye të kampionatit sepse rivalet e Tiranës kanë dalë të mundur në ballc prej Bylisit pas golit të sulmuesit Volumi. Dinamo ka tani 15 pikë ndaj 12 të Bardhëbluve. Në ditën e 5 fitoren më të thellë fiksoi Tomorri që mundi 3-0 besën e Kavajës. Të Uta vazhdon të ngjitet duke marrë dhe një 3 pikë shtjetër në fushën e saj ku u ndesh me Flamurtarin. Vetëm pas 450 minutave kampionat, Lushnja e Gëzdarit siguroi fitoren e parë që erdhi pas ballafaqimit me Vllaznin në shifrat 2-1. Në këtë javë pati edhe dy barazime pa gola, në Lezhë ku luante Shqiponia dhe në Korçë ku mysafire ishte Apolonia, e cila kishte ulur në stol për herë të parë teknikun Tiranës Shpëtim Duron. Skënderbeu është dhe skuadra e fundit në klasifikim duke patur vetëm një pikë pas 5 takimeve të zhvilluara.